Shiko si ndërruar një seri së bashku, këtë herë me këtë format të ri të studimit të gjuhës gjermane, jemi pikërisht me studimin e fjalëve të reja, me kuptimin e tyre dhe me memorizimin e tyre. Më konkretisht, fillimisht do të si gjithmonë do t'ju përshëndesim, mirë se vini sërish në serinë tuaj të re, willkommen zurück zu unserer neuen Serie dhe le të kalojmë një herë tek fjalët e reja. Dhe dëgjojmë fjalën e parë. Der Flüchtling, die Flüchtlinge. Pra kjo është edhe fjala e parë, der Flüchtling, die Flüchtlinge. Realisht kjo fjalë ka marrë, le të themi, trajtën e saj, të ndryshe kemi bërë një emër, pra një emërzim. Dhe ky emërzim ka ardhur nga folja flüchten, flüchten që do thotë ik, largohen, marr arratin, pra kur arratis se personin nga një kërcënim. Dhe në trajtën vetvetore, sich flüchten in është në të tjera, edhe në kuptimin se të rehohen për shpëtim diku apo për mbushëllim diku. Kurse si e mërzim, ka pikërisht të njëjtin kuptim, pra kuptimin e atij që kërkon strehim për shpëtim, që një ndryshën e kemi huazuar nga anglishtja, afërsisht, pra, ky është edhe aspekti etimologjik i kësaj fjale, refugjat, refuge, pra refuge, pra që është huazuar nga anglishtja dhe ne i themi refugjat, ama një përkthim apo një shqiptim akoma më i arritur do të ishte personi cili kërkon strehim ose strehohet për shpëtim apo strehohet për ngushëllim diku, pra në këtë diku në kuptohet ndoshta një të themi person, një shtet e tjerë më radhë. Për të kaluar tek paraprakisht, pra le të shikojmë se si një nga trajtat e emërzimeve, ja, është edhe kjo, përmes pravashtesës ling. A kemi foljen, flüchten, flüchten, dhe këtu kemi realisht vetëm temën e saj, pra flüchten, tema është ajo që fanë në gjenë pas heqjes mbarjesës në, në trajtën e paskajorës, dhe është formuar pra këtë rast ky emërzim, pra kemi të formuar këtë emër nga një folje. Dhe kjo dhe ky emërzim i takon pikërisht gjinis maskullore. Ne kemi thënë që në përgjithësi emrat e gjinis maskullore që nuk marrin emrin e njerëzit e bëjnë shumicën e tyre, këtu hyn në fakt edhe emrat e gjinis asnjëse, e bëjnë shumicën e tyre duke marrë thjesht e ndryshe nga ato të femërorës, ne kuptojmë pra nga emrat e gjinis femërore që e bëjnë njerëzit e tyre pa marrë e, që shumicën do ta bëjnë kryesisht e në. Pra kjo është në fakt një varse memori, nuk është një rregull kategori. E dëgjojmë edhe një herë. Der Flüchtling, die Flüchtlinge. Pra kjo është përsa i përket kësaj fjale. Kalojm tek memorizimi i radhës. Ka ku jemi sërish me anët e horizontit dhe në këtë rast në mbi emërzimi këtyre anëve në të ashtuaj në trajtësim në forma me mbi emërit të anës së horizontit në këtë rast vest, vest që do thotë perëndim, vest, dhe për të shndërruar në biemër është shtuar kjo prapashtres lih, lih, karakteristike kjo për biemërzimin, pra për një shumë biemërave. E dim që herë, do më thëmë, biemërave ndaj foljet kanë të njëjtin trupëzim, pra vijnë me të njëjtën përmbajtje. Konkretisht kanë edhe qëtë tre shkallët, do të thënë, shkallën pohore, krasore dhe sipërore. Dhe dallimi ndoshta me studive është se ndaj folja ka të bëjë kryesisht me foljen dhe nuk zgjedhohet, apo të ndryshe nuk lakohet, teksa emri ka të bëjë me, në fakt mbi emri, në fakt mbi emri, ka të bëjë me emri dhe vendoset pozicionohet për para në emri dhe lakohet vërsisht emri të cilit i përcaktohet. Pra shikojmë këtu vestlich, nëse në përëndim është cilur një përkëtim i përshtatur, ama një përkëtim do shta gërë për gërë, do të ishte përëndimor. Vestlichë më përëndimor dhe am vestlichësën shumë më përëndimor, po ndo shta përkëtimi drejt që i mësuar të asim edhe në tekstet tona, është në përëndim, më në përëndim dhe shumë më në përëndim. Këtë gjëmë këtë fjallë, westlich, westlicher, am westlichsten. Për kaluar tek memorizimi i radhës, kemi sërish me një emër,
Kemi thënë, kemi varsëllumore, po që shpunë është që emra që mbarojnë me të mbares, tetë, realisht kjo emër si që edhe shikohet, ka edhe një origjinë nga tjetër gjuhë huaj, është huaj zuaj. Këto emra kryesisht janë të gjinisë femërore, dhe pastaj mbetet pjesa tjetër e varsës memorjes. Gjithmonë flasim, po japim disa varse memorje, nuk janë këto rregulla kategori, që emrat e gjinisë femërore që njësin e bëjnë pa e në fundin e tyre, ja pra të, shkruhet të dhe thotë që nuk kemi e pasa, do të bëjnë shumësin e tyre me e në. Të gjohëm edhe njëherë. Die Spezialitäten. Pra këtu bëhet fjalë për specialitetin, në realisht ky është një emër që edhe në Shqipe kemi të huazuar, gjendet të këtë, po bën në dalim për shumë arsye, nga varianti gjermanishtë së pari, në Shqipe do të aledzojmë së për njëtë mund, së për, kurse në gjermanishtë kemi të në së përja, kur vjen në fillimin, apo në gjdo vend të fjales përveç fundit të saj, do të aledzojmë shpër, pastaj kemi pjesën tjetër të shkrimit, në shkrujt ndryshe, komplet ndryshe në Shqipe, në gjermanishtë kemi zëm, e cila do të aledzojmë cë, dhe kemi a në dy pika, që do të aledzojmë e pak më lartë se sa e normale, ta kujdes di specialitet, tu do të kemi parasysh pra realisht, nëse kemi fiksuar në temi regullat drejt shkrymore dhe regullat për një redzim të drejt të gjemanishtës, në siguri, do më thëmë, do të arrim të shkrymë drejt këtë fjallë. Për kaluar të memorizimi radhës, kemi sërrisht me të emu e dhe gjonë. Das Spanisch. Pra, kërë thamë sërrisht, në kuptojmë me sërrisht një emër që ka të bëjë me një gjuhë të caktuar, një apër e një të me tani me gjuhën spanjolle, spanjisht, spanish. Dhe kemi thënë që shumë për këtyre emrave, do më thëmë, do të jetë diçka dukuri për ta që marrin shumë rallë një das, në të shumë të në kohës vinë pa një. Pra, janë të gjinisa finanse, por shumë rallë e marrin këtë një. Lëmë tek memorizimi radhës, sërish me anët e horizontit dhe me mbi e mërzimi në tyre, ta mund të përkësejmë në dish veriorë, ose në standart akoma në veri, në dishë, më në veri dhe am në dishëtën, shumë më në veri, ta nga shikojmë tu, kemi realisht dhe më thëmë në podium, në faktur në fali kemi fjallën për kacër, të anës horizontit, konkretisht të veriju. Të gjuhë në gjemane, si kurse në Shqipë, anë të horizontit përbën emra, pra do të shkruat me në të madhe, por një veqori e këtyre anëve të horizontit, si emra është që nuk marim lyje, pra, kurse në Shqipë, por shprejnë njështë në aspektin e orientimit, geografik në horizont, nuk marim lyje, dhe qëfa ka ndodhur në këtë rast është që është karakteristikë, kemi thënë, për fjalët që kanë në rënjën e tyre një shkronjë që merë metafonim, shpesh herë kur tjetërsohen, pra mbi e mërzohen, apo është ndërohen në trajtët e tjera të fjalës, në aspektin morfologi, kjo metafoni do të shfaqet. Në original, kjo fjalë është nërët, nërët, nuk është nërët, pra është otë. Dhe në momentin kërë kemi mbi emërzuar, pra kemi përftuar një mbi emër nga kjo emër, ka emër në hotë dëri, ka ndodhur ajo që sa për e cekëm pra shkronja e cila gjendet në rëngë dhe përbën një nga tre shkronja që marrë metafoni, të cilat janë pikërisht aja, oja dhe uja, do të marrë metafoni, do të themi, në dishë, në aspektin e shkallës krasone, apo në pohore, në dishë, dhe në si pohore, am në dishëtën. Dhe këtu me qënë se jemi dhe ta ripërsërisim se si bëhet krasorja e regull, ta do të meret pohorja, në nishtë në kras dhe të shtohet erë, më në veri. Kurse si përhorja do të bëhet duke shtuar pjesës në anë, e dhe nishtë dhe pastaj duke shtuar stën. Ta duke shtuar pohorës në anë, para saj dhe në trupin e saj duke shtuar një prapashtes, prapashtesin së tëllë. E dhe gjënë?
Nördlich, nördlicher, am nördlichsten. Jemim menja tjetë kalimën një shprehje, der Süden nua. Kemi në fakt një gabim teknik këtu nua singular, në kupton që vjen ky emër vetëm në gjinin, në fakt në numër njërës. Dhe më konkretisht kemi anë në horizont në këtë rast të shquar dhe Süden, është një tjetër trajtë se si do të gjejmë anë në horizontit në të formën e gjuhës gjermane. Një mundësi është që të vi vetëm Süd, që nuk kuptohet të vi pa një, që nuk kuptohet anë e horizontit e vetëm, në këtë rast është jugu. Kurse, pra, kur të vi Süd, është si kurse të temi në Shqip jug. Nërsa, kur e shquajmë, në temi dea Süden, jugu. E një të vlenë për të katër anët e horizontit, pra, kur duam që ti themi irësi anë e horizontit, në mënyrë të pashquar, pra, në intereson jug, veri, lindje, për ndim, do të themi, do më thëmë, pa pjesëzën N, dhe do më thëmë, pa një. Pra, për shembul, dea Süd, nuk existon, do të themi vetëm Süd, Süd, pra, jug. Në momenti kur duam të ashquajmë, do të themi dea Süden, jugu, jugu do të shtohet e nëja. Dhe me randë, pasaj nord, nord, kur themi thjesht veri. Kur duam të themi veri ju, do themi dea Norden. E me randë, dea ost, nuk existon, pra do themi thjesht ost, pra lindje. Nëse duam të themi lindja, do themi dea ostën. Pra shumë shkurtimisht kemi pasaj edhe vest, vest nëse duam të themi thjesht perëndim, pra duam të ashquajmë nuk përdorim nyjen, do themi vetëm vest. Kurse kur duam të ashquajmë, pra ta bëjmë kajtën e shquar, do themi dea vestën. Pra kjo është diçka shumë interesante për anët e horizontit, katër anët e horizontit. Realisht, do më thënë, në gjendjen e tyre si anë të horizontit të pashquara, do të jenë pa nyje dhe do të vinë pa pjesësën e në. Kurse në momentin kur duam që të shquajmë që të gjitha këto anë të horizontit janë të gjinisë mashkullore do të marrin edhe e në fundit e tyre. Kjo është ajo ideja pra që domin të përsinim për mes fisqarimi. Pra dhe Süden do të thotë jugu, pra një përkëthim më i duhur do të kështë qënë jugu dhe jo jug. Kurse në fakt jug e pashquar është thjesht Süd, Süd. Për të kaluar tek memorit një radhës, jemi me këtë emër, pra në gjuhën gjermane, katedralja, do të dhëtë kështu. Der Dom, die Dom. Der Dom, die Dom. Realisht, pra këtu kemi bërë me një emër të gjinisë maskullore, do shta një lidhje memorie, një vasë memorie, fuqishme, mund tjetë, ne në gjuhë shqipe përdorim, kemi hasur, kemi të gjuhë shpesh që ku flitet për temi, persona të ndryshim që përbëjnë apo përpërësojnë kërën në katolikë për dom, dom, si do mos kërësisht në mos gabloj për temi, kishën katolike. Dhe kjo është ndoshta nuk ka të bëjë fare me faktin se përbëjnë një loj origjine për këta emër, por thjesht për të bërë një varsë memorie. Dhe përgjësish për bërë qëjarë, këtu bërë qëjarë, këtu bërë qëjarë, për dom filani, dom filani, dom filani, pra për personaje meshkuj, pra për tjeri, tjeri të katolik. Dhe mund bëjmë lidhjim pra që dom të të mbaj njën që është në gjimë mashkullore. Dhe më konkret ish në gjemanisht në fjallën dom, do të kuptohet katedralja, pra ajo temi konstrukti tipik i në pesave fetare të kishës në Gjermani. Qemere një anë, ka është ndryshim është që katedralet. Dhe këtu vlenë në fakti që kemi të sekuar edhe më herët, varsin në mërë, që emrat e mashkullores që nuk e bëjnë njësit e tyre në e në fund, do të marrin në shumë nështë njështë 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 njështë. Por si që shikon, nuk është domës doshmërisht nga që kjo emër ka një zanore që mund të marrë me taponi, që edhe në shumës të marrë me taponi ka. Da, ajo që e kemi thonë, pra për këtë fakt, pra që shpesh dendur këto emra, që një njës ka një shkron që mund të marrë me taponi, në shumës
do të marrë realisht kjo shkrim, apo kjo është një varësi e morë dhe nuk është absolutisht një rregull. Prandaj kthehemi sërish tek ajo që thon gjuhologët, nuk ka rregulla për mësimin e studimit në qoftë nyjeve, përveç se të rrallave, kemi thënë në disa rregulla të shumë të rralla, qoftë nyjeve të gjinit këmë të kohë, por qoftë edhe të shumë si të tyre, edhe gjë, dhe të emër. Der Dom, die Dom. Për të kaluar tek në mojë zimiratës, ja ku jemi sërish në Italia, dhe si që shikojmë këtu sërish të denëve për të shtetë, fakti që shumë rrallë do të shoqërohet me njën e gjinisë pashquar, DAS, ta është një emër në thelë për gjinisë asnjëse gramatikore, por shumë rrallë do të gjenë me këtë njën, kurse vendur do të gjenë pa këtë njën. DAS Italien. Në të kaluar tek një tjetër shtetë, sërish të lene njëtë që u thamë më përpara, Zyrien, aftu shikojmë që sëja, parë një zonore sërish të përdojët, zë, yja, do të letër y, ama është një y originale dhe jo një y e përftuar nga u, janë në të fanë në dy pika, dhe pastaj regullit tjetër që e këtë një cekur, pra, kujdes, jo gjithmonë i e dhe përdojët i e gjatë, por do të hasët edhe në këtë tratë, pra, i e, Zyrien, Zyrien. Dhe gjemë dhe njëherë. Das Zyrien. Das Zyrien. Pra, këj e më shumë rralë, do të di e shëqeruar me një në gjinës, asë nëse kam të kore të das, ama përgjësisht nuk të vjen në këtë lyje. Në të kaluar të kë në mojë zmiratës, këj e emër, e dhe gjëmë, e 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 emri rënjësor i ti është shprahë, do të thotë gjuhë, dhe këtu kemi prejardje emri nga folja shpreshën, dhe ky emër realisht do më thënë përbën automatikisht edhe gjinime të jemi përbërë dhe për para pjesa tjetër e të jemi të përbërë është emri mutë, do të thotë kja të fjalë mama, ose në aspektin e ti e një pra gjuhë antare, kurse po t'i qëndrojnë besnik trajtës është quar gjuha antare, ose gjuha mëmë, ose përta përkësim fjallë për fjallë, fjallë mëtë, dhe këtu si që shikojmë pra që ty emër i qëndrojnë në varsës e memorjes që emërat që mbarojnë në e në fund të kryesisht janë të gjimë i sëmërorë dhe bërë shumë që në tyre. Die Muttersprache, die Muttersprachen. Da, duke është duar të jeshtë në. Për kaluar të kë, pasi kemi kompletuar këtë vjeqe, në fjallë dhe të reja që ishin dëmën dhe shprejnë dhe të reja që ishin dëmën pa të shpjegonin dhe të nëmërizonin, atë i do të kalojmë në mënyrë të temi të përqendruar tek skalitja e tyre fjallëve të reja. Jemi konkretisht me këtë të ushtrua shumë të fuqishëm që në ndimon të skalitja të fjallëve të reja para për tyre, pra është konkretisht një masi me shkëmë të qërgjë ku gjendet fjalla në ekvivalent e asaj shqipe në gjermanisht. Pra kemi shtetën e Itali, të thamë që vendur vjen pa njën das, por herë vjen të das italian. Kemi këtu edhe kude diftongun ije, edhe pse në shumë të në rrasët do të dhohet ije gjatë, por në disa rrasët do të dhohet ije, si kurse rrasën e fjallë italian. Do të kaluar të kërë në mojë zimërallë që jugu, kujdes pra kur vjen në trajtë në shquar, do të vijë me njën dhe thamë të anët të horizontit kur vijë me ta në shuarën që të gjitha të gjinis mashkullore gramatikore dhe do të vijë me në. Që do të thotë zyt është origina, pra juk, dhe kur e sili në ta në shuarën do të vijë dhe zydën, pra do të kërpojnë për njën, nga ku është, dhe pastaj me në në fund dhe zydën. Kalojmë të kë në mojë zinë rave, si një me emri refugjat, dhe lyshtling. Dhe shumë si thamë, thjesht duke shtuar një e, një një shlingë.
Për të kaluar tek memorizimi rran Siria, sërisht Vlena i Rëmi që kemi së nëndër edhe për të shtet, që në shumë rran me një e gjimë sa se nëse kanë dikuar das, zyrë vjenë. Për të kaluar tek memorizimi rran në Perëndim, tani më jemi në një mbë e mbi e mërzim. A fjala Perëndim do të di fillimisht fjallën Perëndim. Dhe është vest. Nëse do të në thuat, po, traj të ashtuar, në njerë do të thuash, pra shumë thjesht, në të edhjit nëse të gjithë, emra të orizën, pra 4 e lënë, në shtë më thënë, pa përbërësi të tyllo, se në të pa traj të përbërë të tyllo. Të gjithë këto, kur bërë në traj të ashtuar, do të marrin ideja për pare, do të marrin edhe mbaresën e në, pra do të ideja vestëm është përëndimi. Po përëndimor, ose si mbi e mërzohet kjo emër, atëherë do të vendosësh fjalën vest, dhe në fund do të cilës apo shtesin lih, vest lih. Dhe më radhë pasaj do të cilësh është një emër i rregull, do të cilësh edhe shkallët e tjera, pas shkallës pohore, shkalla pra vest lih është pohore, pasaj do të cilësh shkallën krasore, vest lih, dhe pasaj shkallën si pohore, an vest lih të një. Për kaluar tek memorizimi i rrallës katedrale, a, dom, dhe të mbajmë mund nga titulli dom në Shqip, që është i gjinës mashkullore, e shumë si që kemi thënë në arsia në morës që në thotë që jeshtë do të marrë e shtesë njësit në shumës. Për kaluar tek spanjisht, në këtë rast kemi, do më thënë, këtë emërzim që kam baresën ishë, me shë të fohët, së të hë, dhe shumë rallë merë edhe këtë një, pra një e emrave të asnjansi, apo të gjimës asnjanse, për të kaluar tek një tjetër emrë, specialitet, kemi thënë që është shumë dendur, këto fjallë do të që marrën në tet, do të marrën në gjimin në femërore, dhe do të marrën në shumës një, do të thënë e në, sepse kemi thënë që në varë se në morë shumë e fuqishme, a thotë që emrat që në njërës në takojnë përnërës dhe nuk marim e do të bënë shumë si në e në, ndryshin nga ato të mashkullorës dhe asnjansës që do të bënë shumë si të ishtë në e. Për kaluar tek një radhës të jemi të bërë, di një të shprahë dhe shumë si në marë një në shtes njësit, di mund të shprahën. Kaluar tek memorizimi rrallës, ja ku jemi sërisht në veri, pra kemi një mbi e mërzim, dashtuaj verior, dasht në veri, në të dy këto trajta, edhe pse ta më spikatora është në veri, por tu kemi një mbi e mërzim nga emri veri, atëherë këtu më njëherë mund të kërkosh ose të bësh një kërkim në morin të ndre, për tre gjëra e para, si i thuhet verit, pra veri, si anë horizonti e pashquar, atëherë është nod, nod, pa asë një njëje. Veriu, pra të ashquar, dhe nodën, kurse sa i përket bjëmërzimit të ti emri, do të bëjmë kujdesë pari, poja e rënjës, pra nod, do të marrë me ta fëndë dhe bëjt njët, dhe po këshu do të marrë atë baresën lih, lih, dhe pasaj shkallët e tjera të regu, pra e shkallët e tjera, cilat ka kjo bi emër. Për kaluar tek memorizimi radhës, një trajtë shumë të bukur, kemi dy të temi kolona, në të djathë ajo e palëvishme, në gjemanisë dhe në të majtë palëvishme, në Shqipë që duhet qojmë se cilin etiket e ka jo përkace, në veri, në aposht, në glish, në glishë, am në glishëtën. Refugjat dhe flyshtling i flyshtlingë. Katedrale dhe domë, di domën, cili shumë rallë dasë për pisatit të gjyërën. Itali dasë Italien dhe vion kjo, kjo është ruar shumë interesant në kalitës të fjallit të reja, dasë specialitet, pra në Shqipë specialitet, dhe në kuptohet një pranë partu gatini, pra në zhamërin e gatimi dhe i përgjigjet dhe temi e njëta fjallë dhe të mëse shkruat ashtu si që realisht e përmban
Qeman ishte e parë, qeman zuar si fjalë di specialitetin, do shkruhet pa me z dhe pastaj me a me dy pika. Dhe do ta bëj shumë si thjesht duke marrë një e në shtesë mjesit. Gjuhë antare, das Muttersprache, die Muttersprachen. Jugu, këtu kujdese kemi trajta shquar, pra do të themi, dhe zydën jugu. Në përëndim, këtu e kemi mbi emër, do të themi vestlich, vestlich. Dhe pastaj shkallët e tjera të bjemi, krasore dhe përore. Spanisht, shumë rrallë do të vinë në një gasë dhe pastaj shpanish, kujdes, do të bëjë pra tradizimin në këtë emër, me shëtë të butë në fundë. Kalojmë tek tjetër trajt e fuqishme, apo ushtërim fuqishëm për të skalitur me mojnë, spanisht, pra thamë do të di rrallë, me njën, das, dhe pasaj shpa, nish, kujdes me shë të fort. Kalojmë tek me mërëzimi rrallë, specialitet, di, spe, des, zë, këtu do të dohë, cë, cial, i, tu kemi, kujdes, kemi a në dy pika që le dohë e, më lartë sa e, specialitet, dhe kryoj më rife më rrë, do të bërë shumë si thjesht duke shtuar pra specialitet, në falë, specialitet, duke shtuar e në specialitetën. Kalojmë tek fjale arabës, në faktin bërë një emër, dhe ly, dhe së u më dy pika, lysh, në shëtë bërë, lysh, ling, është një emërzim nga folja flyshtën, flyshtën, dhe shumë si në bënë duke marë thjesht një e, si që është karakteristike për emrat e mashkullorës. Di flyshtlingë, dhe flyshtling, di flyshtlingë. Për të kaluar tek në memorizim i radhës, jugu, tu kujdes kemi pra trajten dhe shquar dhe, vest, vest, në fakt në më falë një vest është përëndimi, këtu është zyt, ju, zyt, edhe të marë në, dhe zydën, dhe zydën. Për nga luar të kë në mojë zinë rrës, katedrale është i gjinisë përshkullohet, dhe do, dhe do të bëjë shumësi me një e, di, do më. Për nga luar të kë në mojë zinë, jem rrallë, pra thamë me njën e gjinisës në nësit dasë, dhe pasaj i ta njën kalim. Pra emri shtetit, juhë antare, është e gjinisë të mërore, di, mutë, dhe pasaj emri në nësorë shprahë që ka virtuar dhe gjinit, dhe shumë si, si kurse njësi, mutë, kujdes, mutë shkullot me të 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 fishuar, pra ndaj dhe zotë dhe uja shkullot e zi di, mutë. Dhe pasaj fjallar e njësore, shprahë, që të cilës i shtot një në dhe formohet shumësi. Për të kaluar të kë memorizimi radhës, një mbi emërzim, në përëndim është vest, atëherë do të shtojmë, apo shtesim, lih. Kjo është shkala pohore. Shkala krasore, si kurse pohorja, vest lih, do të shtojmë erë. Gjithmonë, bëtë fjallë për shkallët krasore të mbi emërë të regullë. Dhe shkala si përore, të pështojmë am, pëstaj, rajten e përores dhe stën në fund, vest lish stën. Për të kaluar tek, ju e më shteti, das, do të marrë rral, do të marrë pra këtë një dhe të një, das, dhe pëstaj, zy me y originale, zyrien, das, zyrien. Për të kaluar tek trajta, apo tek memorizimi në fundit, ndoshta për këtë ushtrim të skalitës së memorisë, në veri, shikojmë pra është një mbi emër, atëhere në veri, kemi këtu nord, por thamë që kur bëjmë mbi emërzim nga emëri nord, do të ketë një ndryshim, do të marrë metaforën në oja, do të shëndrojtë në ë, në ëd, dhe pasaj do të shtojmë lih, pra pashtesën, për mes e cilës bje mërzohet një emër.
Jo, gjithmonë, por një nga formës e si një mërzohet, dhe kjo vlen në plan të parë për mbi emërzimin e emrave të anëve të horizontit. Pastaj, original, si kurse kjo shkallë, a shkalla krasore, të shtohet erë për, në fakt për kjo shkallë, në kuptojmë shkalla pohore, në rëndisht të shtohet në erë për të formuar shkallën krasore, pra në në vedi, dhe për shkallën si përhore, njëjt, si kurse pohorja, do t'i shtohet për para, am, dhe do t'i, dhe do si prapashtesën, stën, am, në rëndisht stën. Dhe kemi mbritur kështu, shikues nderuar, tek trajta më interesante dhe cila do të thonë realisht shumë gjasa se sa kemi avancuar në këto fjalë të reja, pra sa kemi memorizuar ato, qoftë nga aspekti mbajtjes mend, pra përmendësh, por qoftë edhe aspekti strukturor, se si shkruajmë këto fjalë, ne kemi vënë vetes detyrë që të sjellim në një mënyrë më unike, kemi zgjedhur këtu variantin e gjuhës të gjuhës gjerman, do qërele, pra, të cilin një thjesht të fjallë, në është të pa kemi zgjedhur, por, po të cilin emrat, do të cilin me njët dhe me pa menyën e gjinjës gramatikore dhe me shumë si në tyre, kur cilin bje emrat dhe ndaj folit, të cilin me të tre shkallët, në fakt, shkallën pohore, krasore, si përore, kur të cilin folit, do të cilin mundësisht përveç paskajorës edhe faktin nëse merë ose e kundrinori, që fa kundrinori është, do të cilin edhe kohën e tashme, pa dyshim, por edhe pa kryen ose të kryen e thjesht, por edhe kohën me kryen. Në kuptohet, pra do të cilin edhe pjesore një kësaj folje që gjendë të koha kryen. E ku jemi me këtë memorizim shumë special, trajta e fundit, jugu, pra shikojmë trajta e shquar, jugu. Kemi thënë që për trajta e shquar do të cilin fillimisht anën e horizontit, në të rast zyt, pra jug. Po duham të themi jugu, atëherë e dim që gjithë anët e horizontit janë të mashkullor dhe të vendosit për para, dhe, por ka nevoj edhe për prapashtesën dhe zydën në këtë rast pra kemi formuar pra e kënë shquar të saj anët e horizontit jugu. Për të kaluar tek këtë e mët das me rralë, këtë një das, e pasaj Italien, Italia si e mët i shtetit. Për të kaluar tek kemi të bëjmë një mbi emërzim këtu në veri ose veriorë, atëherë çfarë do të bëjmë, do të sjellim ndërmend që kjo anë horizonti në kuptimin e pashquar apo në trajtën e pashquar nod, është nod. Në trajtën e shquar dhe nodën. Dhe kur e mbi emërzojmë, do të nga trajta e pashquar do të sjellim pra trajtën e pashquar nod. Në fakt nod, kjo është origjinalja e trajtës së pashquar. Mirë, po kemi thënë që ky emër ka një shkrojnë që merë metafonia, atëhere, realisht ka për të marë metafonin ku të bje mërzohet dhe të bëhet nërët, nërët. Oja, do të bëhet nërët. Dhe pasaj do të marë prapashtesën lih që është karakteristik për bje mërzimin e emrave të kësaj natyre, pra në këtë rast emrave të hanës horizontit, dhe kemi formuar këshu këtë bje emrë të shkallës pohore dhe më pasë është një mbjemër i regull, dhe shkallët e tjerë do t'jemë pikërisht në lish të, shto një erë, krasorën dhe anë në lish stën, për si për orën, anë në lish stën. Për kaluar tek të, tani më kemi një emër gjuhe, edhe kjo emër do të marë rralë, në mjën, dasë, dhe shpa, lish, do të marë ish në fundë, karakteristik për shumë emra në gjermanisht që sampa i takojnë natyrës e emrave që tregojnë gjuhën e një të temi komë të caktuar das shpanish. Për të kaluar tek emri specialitet tham si kurse Shqipja realisht dyshon me Shqipën në gjini, sepse Shqipë është specialiteti, është gjini në mashkullore, kurse në gjermanisht i thënë që emra që marojnë me tet, kresisht me A me dy pika në fund dhe janë të uazuar nga një gjuhë tjetër dhe të jenë pari varsën në mërë dhe të jenë të gjimis në mërë di, spe nuk kujdes në shqip c ama në gjimanisht ka z që dhe doa c pastaj vazhdojnë pjesa tjetër original si kuse në gjimanisht dhe në shqip speciali kujdes tek t-ja jemi tek e-ja e-ja në këtë rast në gjimanisht dhe formohen nga a-ja në dy pika specialitet
Kjo është varianti se si shkruhet fjala speciale në termin gjermanisht, dhe pasaj shumësi që thamë është karakteristike për emrat e speciali, e për emrat e njësi që nuk marrin e varse në more, kjo që do të adhënë shumësi në e në. A emrat e gjinit femërore që në mes nuk marrin e varse e fuqishme në more, thot që do të adhënë shumësi nuk e marrë e në, ndryshë nga ato, nga emrat e mashkullor zasnjanses që nuk marrin e në njërës që do të adhënë shumësi thjesht në një e. Për të kaluar tek ky shtet, e më shteti, do të marrë al, mjen, das, pasaj kujdes do të marrë y originale, zy, rën, das, zy, rën. Pra, me rën, duhet të përmësojmë faktin që në gjemanisht rëja dhe dohet shumë e dobet shumë e tini shumë e te kaluar, zy, rën, jafroam i rës, por e te kaluar, jo si rëja e fotë shqipës, edhe pse e kemi cekur në disa raste që në disa dialekte të gjermanishtes si rëja do të lexohet normal si kurse në gjuhë shqipe. Gjuha antarë kemi më i përbërë, pra shprahë, është e nëhënësor, është i gjinisë automatikisht gjinisë femërore, dhe pasaj pjesa përparme e këti jemi të përbërë mutë dhe pjesa rënjësore, shprahë. Dhe do të bëj, kujdes tek mutë, do të kemi dy të pas us, si një shenjë, pra ja, kemi unë, pasaj kemi dy të, si shenjë që uja këtu lexohet, shkurt ka zi dhe nuk theksohet, mutë, dhe pasaj shprahë, dhe në shumës do të marrë një në di mutë shprahën, një në shtes njësi. Në kaluar tek dëmonëzme radhës, këmi e në refugjat, është një emër gjinis mashkullore. Atëherë do të është emërzua nga folja flyshtën, kudes uja me dy pika, flyshtën, por ka vetë në termin se folja dhe pasaj ka prapa shtesën ling, tja, flysht ling. Dhe do të bërë shumësin, si që ishte thamë në varsja në morës, Lin, varsja fuqishme dhe mori, si nga to që emrat e gjinis mashkullore dhe asë njanse që e bëjnë njësin pa e, do të bëjnë shumë si nuk e marrë thjesht një e, di, njësht, njëngë. Për të kaluar tek në mori zimi tjetër, dom, kujdes, do të mbajnë mënë të emrin në fjallë, që është gjinis mashkullore, njësë nga njëti emërtim i klerit mashkullore, normalisht në meshku janë përtrinë gjithmonë, pra janë bëjtu si të kjeri në kishës katolike, dom, në kemi asë një gjushë qipe dhe dosë që janë në shërben, kjo si një varsë dëmore, por të matë në nënqenjë të afjarë, edhe pëse në këtë rrasë mund tjetë një homonim, s'ka të bëjë farë me këtë titull, por si është si varsë dëmore, dhe të ta bëjë shumë si domë, dhe është pikërisht të fjala katedrale. Për të kaluar tek në përëndim, kemi një tje emërzim, atëherë thamë, do të cilën të nëmisht bes, rëndim, dhe pastaj do sillim prapashtesën lisht dhe ja ku e mbi emërzuam të emër. Kjo është trajta e pohores, pra shkala pohore. Shkala krahësore, një si pohorja, për do të marrë erë, gjithmonë për mbi emër të regull, dhe si përhorja, do të marrë amë, amë pra, pastaj në do të bëjmë një si pohorja, por do të marrë një stën në fund, amë test di stën. Në kemi mbritur kështu shikues të nderuar në fundin e kësaj fajtese, shpresojmë të kemi përfituar të këtë bërë dobi, kjo tre test në bidhe me këto fjallë të reja, shpjegimin e tyre dhe përpjekjen për skalitje në memorizimit e tyre, si gjithmonë në fund do të përshëndesim një ota kërë që në herën tjetër, bistëm në nesër në majë.